Shia Honest Ndeti mundësohet nga Epiderm White Sensation, Eurolab dhe Alkaline. Kur po e shoh detin, edhe këtë vend, edhe kur po e mendoj që duna me orë në Prishtinë. Apo e mbyllë emisionin e? Po vizdimi ju thonë që kom fillu me u mërzit që kom u largu nga këtë vend. Qfar po amje prapa via, medituse, a? Da thosha, jo vedhe ma ishpe mrekullushme. Dëshiron të futesh pak në detin. Dërsa rritesh, ti doj që të ndash me tjerët ato qfar ti ke mësuar. Se jetë është një mësim i madhe dhe i gjatë dhe ata që jemi në fillim nuk jemi ata që jemi në fund. Ky është shpirti, magjia, jeta, uji, ushqimi, dashnia. Po ku i ke sandalet? Sandalet i kam në det, të dhe me i gjetë. Si unë i them, më jep një kost, lutem, edhe thonë, oh, ky është ai zë. E të ti që unë 3 muaj e gjysë tash kom pushime. Edhe unë të thashë që kam shumë zili për këte. A, më ke zili. Ma u knaqën Shqipëri këto. Ku po shkoni, pra? Pakjetër. Ku po shkoni? Onës po shkojnë e po rri. 3 muaj e gjysë, apo thash 3 muaj e gjysë kam pushim sa? Ka problem. Kemi lështry dhe të egrë që është e stinës tani. Lështry dhe egrë? Po, po. Pra në është e vogla, këto drezza, si që të thonë. Drezza. Po janë të vogla se janë të egrë, dhe janë më të mira. Wow! Wow! Më falë, kur është ajo dhe pak? Cila? Mirë mëngjesi shikues, po ju them sot për herë të dytë mirë mëngjesi nga Epiderm White Sensation. Mirë se po takohemi me episodin e 5 dhe të fundit nga Shija e Anës. Ndeti, jemi tek pjesa e koridorit, recepcionit më saktë, prapa meje janë Bonita dhe Eda. Mirë këto dyja, sa punën e kanë sot. Shumë punë sot, a? Shumë, ja pra dhe koferat, valizet. Epiderm White Sensation e kom zbulu gjatëre dyjave që është një vend ku nuk fle askush. Ani pëse ka dhoma e krejt, po ky hotel nuk pushan. Edhe s'kan faj që vinë turistat, shikues. Kur të vini ju në Epiderm White Sensation, e di që keni me më shkru në Instagram, anë falimderit për rekomandimin, falimderit për idenëse, me të vërtet, ajo që e kënë djerë në kamerë, bashkë me cakin edhe nitin, qenë ka ashtu. Sa të beshi më nërkatë, që kishë mëndë në me gjithë këtë, shka të beshi më nërkatë, që kishë mëndë në me gjithë këtë, shka të beshi më nërkatë, që kishë mëndë në me gjithë këtë, shka të beshi më nërkatë,
Po them, duke nis nga këtu, nga recepcione, pastaj që kemi energjin tjetër pozitive që janë stafi, që kemi marë komplimente edhe nga turistët që kanë thënë që shërbimi është top në këtë hotel. Po flas për ushqimin, e pamjen, e rahatin, krevetin e kom pas shumë të rahatshëm edhe i kemi edhe llojet e jastëkve më të fortë, më të butë. Po, në këto momente dua pak ta zbuloj të ftuarin. Vetëm pas pak do të realizojmë intervistë me gazetarin e radios dhe televizionit. Kemi aktivist, e kemi influencer, nuk e kemi influencer mode, jo. Është influencer i një natyre tjetër për cilin me të do të flasim vetëm pas pak. Për ndryshe, bëhet fjalë për gazetarin, moderatorin Blendi Salaj, i cili tash e disa vite, është pjesë e mëngjeseve të juaja në emisionin e radios Top Albania Radio në Top Channel. Një person shumë karizmatik, shumë pozitiv, e mbi gjitha shumë frymëzues. Kur ishte 17 vjeç, ai do të linte në Shqiprin për të shkuar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, atje u zhvillua në aspektin mediatik, ku punoi për 9 vite në shtëpin mediatike shumë të njohur New York Times. Po, ai ka rapishman Blendi që na ka ardhë në Shqipri, që është rikëthyë në Shqipri, sepse ai do të rikëthejë në vitin 2008. Po me qenë se s'ka shku në Amerikë, mo, pi bjen që si ka rapishman. Këto momente, para se të futem tek energjia pozitive, sepse po du vetëm pas pak me undalë tek stafi, tek kamarierët, tek shankistët të cilët atë shumë punojnë, po nuk ju mungon kjo busqeshje në fityrën e tyre. Para se më shku atje, po du me i falenderu të gjitha ta që në mundësuan që këto 5 epizode në deti të bëheshin të mundshme. Duke filluar nga Epidem White Sensation, falimderit që na është zbukuru emisioni në këtë vend të magjishëm. Unë kam bisedu edhe me një pjesë të stafit edhe me menagerin Julian që është shumë punëtor i pandalshëm. Ju këmë thonë që definitivisht kjo do tjetë një shtëpi tjetër e imja, ku unë kur të kemë ko do të vi dhe do të vizitoj duke u relaksuar me shoqërinë apo familjen time. Tjetër përdu e falenderu Eurolab, falenderit Eurolab që jemi bashk edhe ndeti me produktet më të mira italiane, ku nuk nga ka munguar as pia më e famshme italiane, e cila tashmë njëhet dhe konsumohet botnisht, pia e shpikur për ndryshën në vitin 1990, Aperol Spritz. Pas pak do të pi me Blendin Aperol Spritz, ku e kemi Kevinin atje që përna pret, kemi Alkaline, uje më i mirë vendor, me pehon prej nën tashmë, një lajm ditë pozitiv është që uje Alkaline shitet edhe në Shqipëri, pra kjo të regon që jemi një duke konsumuar produktet e përbashkëta. Dhe po du me falenderu Artemisën për flokët dhe grimën, i thash Artemisa, do të realizojmë intervjisë në plazh, dhe të jemi sa më natural, që falimderit Artemisa, Art by Beauty Salon, e gjeni në Instagram, edhe kur të vjeni në Durrës, e keni Artemisën, që ju zbukuron me stafin. Të moment e them që ta marë mikrofonin e dorës, ja, test, është mirë? Mirë, po dëgjohet. Dhe do të shkojmë tek stafi, tek ata që më kanë thonë gjatë tyre javëve, mirë mëngjes Jana, a ke pushu, edhe unë ju kom këty, a ke pushu ti, sepse këtë, ja, pra, wow, qëfar vendi është kjo, as di. Po veç dimi ju thonë që kom fillu me u mërzit që kom u largu nga kjo vend, po e mirë është që do të krejmë shumë shpejt. E tani do të shkojmë te vini, vinin e kemi mbranda në shank, na themi në Kosovë, në banak. Kjo mikrofon është për ty. Nga e kemi vinin. Unë jam nga Berati me origjin. Nga Berati. Por lindur dhe rritur në Durrës. Okej. Okay, punoj në Epidam. Që sa? Epidam edhe pak bën 2 vite. Po, unë jam i ri, po bëna gati një muaj që punoj. Ah, okej. Okay. Po, një muaj. Si jam... se punu në Epidam? Mu më ka pëlqy shumë ky vend dhe thash para kamerës që po, kom kemi, fillu me umërzit. Kemi jashtë zakonisht shumë turista, presim shumë turista, nga Kosova po ashtu shumë. Sa po të mbajnë këmbët, se këtu s'punoni 5 orë, këtu s'punoni për thuaj, se 20 orë. Mundohemi të punojmë sa më shumë. Vini, si është e mundur mos me të mungu kjo busqeshje? Po, duhet me mbajt vetëm me të mira.
Me të mira? Me të mira, po. Okej, okay, dhe një pytje dhe ika, se okay. Për nga fred blendi, okay. Atje. Okay. Pia më e konsumuar, si pas teje, që kërkon nga turistët? Nga turistët janë një shumic, por Aperol Spritzi po vazhdon dhe në shumic po kërkoha. Yeah, kemi rrë në Aperol si me pas dit. Edhe ne tani pas pak Kevini, ku i kemi? Ja, ku i kemi Kevini. Kevin, jepja mikrofoni Kevinit, punë të mbarë. Kevin, do t'i bësh tani gati syzat e djelit, po me qenë se këtë atyre ditve nga ke bo Aperolin, po intereson shikusin nga kemi Kevinin? Unë jam nga Gjiri Lalzit. Nga Gjiri Lalzit, ah, Lalzit bukur. Pse s'punove në Lalz, po erdhe këtu? Po, edhe ndej kam punuar. Ah, pak andej, pak te. Pa, erdhe, ne, pak si është punosh në Pidam? Është super, dhe më dhe. Vite 2 për ty? Unë përët qykur është hap, dhe më dhe, qynë e fillimet. Qa, 2 vite i bëri tani në qëshor, 20 qëshor. Po, 20 qëshor bëjt të 2 vite që punoj këtu, edhe ja kemi kalu super. Edhe jemi lodh, edhe jemi knaq. Si janë turistat, ka shumë të huaj. Gjatë dimrit, sidomos nga Kosova, jem pothuaj se 90% turistë e nga Kosova. Gjatë dimrit. Se po na shohin shikuesit dhe diaspora gjatë dimrit, pse mos marr detin dimrit? Pse mos marr? Pse mos marr? Pse dhe mos marr? Se keni super spa. Sidomos edhe spaja, por edhe koha na ka marrë shumë këtë vit, domethënë. Po valla, jam thënë se ka marrë zyra. Kevin, tani është momenti që do t'i marrësh syzat e diellit, do ikim bashkë, do na bësh Aperol Spritzin. Është koha e marketingut. Shikoj, do të themi shumë shpejt. Për me saj kamere, tuaj publiku që shkojme pak publicitet, reklama dhe këthejmi shumë shpejt. Shkojme pak publicitet dhe këthejmi së shpejt. Blende, qëfar po amje prapa via, medituse, në? Nga thosha, jo vedhe ma ishpe mrekullushme. Dëshiron të futesh pak ndet? Unë jam gati. A je ku je gati, ku je shorte? E gjithë robët, moj. Që shithoni shorte, me shithni? Robë banje. A robë banje, po shorte, shorte, shkurte, me si thoni kështu, edhe në qytet që zeli. Pantalonat shkurte. A pantalonat shkurte, po kar me gjatë, asët? Po ku i ke sandalet? Sandalet i kam ndet, edhe ne i gjetë. Që po e së rikthyem nga marketingu, jemi pra me gazetarin, moderatorin, aktivistin, influencer, babajin, bashkëshortin, shokun, etjer, etjer, Blendi Salaj. Blendi, po të përqafoj? Faleminderit që gjithë kodën a erdhe, duke e ditur se je vrrrr turbo dizel e ke jetën. Po bëj një që ka që bukur, do vjetë se s'pa. Po sot do kalë shumë bukur. Shpresoj. A je gati për pyetjet e publikut? Shumë. Për komentet, për pyetjet e për gjitha? Po mi tregon. Edhe për ushqimin? Po. O, zot o zot. Gati. Do ikim? Shkojnë. Shkojnë. E. Përshëndetje, mirë se vini në Epidam White Sensation. Sot do përgatisim aperolat e fundit për shijet e anës. Por ne ju mirëpresim edhe në ditët vazhdim në Epidam. Shikues, fillimisht po duam ju përshëndet ka do të qeni në këto momente Kosovë e diasporës. Momentit të realizojmë intervistën me tëftuarin e fundit shia e anës në deti. Por kërkoj ndjes, do t'i vendosi syzët se ka shumë djel. E Blendi, ha, që e spritim i thonë, dhe Blendi, heki syzat, përshëndet i shikus. Ja, për ja, përshëndet. Do atë kamera po ata atje, cilë aja me ata atje. Përshëndet i që të gjithme, do i majmë syzët. Jo, zhume të po ty, jo mu, se mu më kanë gjithë të djel. Ty s'të kanë këtu këtu se, hën. Po i vej pra. Po, përshëndetin i herë. Heki dhe njerë. Përshëndetje të gjuhë, shikues, po? Shikues, po të dëgjues, nuk ka lidhje, po. Po, dëgjues dhe shikues. E para do të falenderoj Anën që më ka bërë pjesë të këti programi, që i Anës, edhe është mirë me qenë këtë djelë bashkë me juve. Ta është vendosi syze, të kemi shumë, ja dhe Kevini shumë edhe. O, lumë shimë dur, Kevi. Për sot. E fundit për sot, a? Për sot, po. Por shumë shpejt, mas e mision të dhe nga njime, as ta bën moqka. Po,
Po të shi, bërë si të tjetë kohën, që ose vazhdojnë kohë të shu, dhe t'ja bëjmë pra. Një dorë kemi, falimderi shumë. Gëzuar edhe njëhet, me Aperol. Atëm që në Aperol e kemi nga Eurolabif, pje super freskuse. Nice. Kur shkon Itali, e shë, kredi kanë për para me ullin, tash ullin s'kemi, po. Ata ullin dhe bugur ashtë të parë. Gjellë bërta sa të mira të më vaj. Po këte e pime, edhe këte e një Shqipëria dhëmë, po. Epe, të bëftë mira. Freskuse, kjo ishte pje e mirë se ardhjeje në këtë studio të improvizuar tek pishina, bazeni numër 3 i Epidamit për ndryshe, të pëlqeju kur hecëm, edhe në kur e kom po, tani e kanë mbush këto ditë, se sa e kanë kry, o shumë stil aziatik, shumë i qetë. Ke qenë merit në Epidam? Kam qenë, po kam qenë në të kaluarën, por jo me ne gjatë, edhe bas këtyre që më tregove ti, kam përshtypjen që duhet me ardhë. Do është me arë, po që shumë i bukur, shumë i bukur, e pa më ushëm. Pak më vonë, do të ha më ushëm. Që po nisim shikues me njëherë intervistën, pra e kam thënë që në intro që gazetar, moderator, i radioje, televizioni, aktivist, influencer, do të ndalim të ke fundit, influencer, sepse në intro e kam thënë që Blendi nuk e kemi influencer mode, po e kemi influencer frymëzimi, frymëzon ata që të dëgjojnë me thënje, me fjalet e tuja, që dikujt ndoshta dhe i ka humbë edhe motivi i jetës, dikush ka humbur punën, dikush ka humbur të dashurën, nuk po di është ndohë edhe, kur ndohet dikush nga i dashur, i dashura, u shëmë bota, është halli madhë. Është halli madhë, vërtet. Si i frymëzon ti këta ndjekësit e tu, si ke arrit të bësh influencer i kërkuar, sepse kur kam nxjerr fotografi në Instagram, çka do ta pyesni me rubrikën publiku pyet Blendi Sale, pra kishte si për tipin e frymëzimit të podcasteve tuja, të cilat pa tjetër që i realizon në rritin tënë social Instagram. Pa tjetër, po. Qiko, unë kam mërre që ndërsa rritesh, ti dojshë të ndash me tjerët ato qëfar ti ke mësuar, se jetë është një mësimi madhe dhe i gjatë dhe ata që jemi në fillim nuk jemi ata që jemi në fund. Shpresoj, se ku shynë e del njësoj, ka i problem. Por duke mësuar e duke lexuar, kam gjetur gjëra cilat stoicizmi për shembull si një shkollë filozofie, cilat i kam aplikuar në jetën time, më kanë dhënë rezultat mirë dhe kam menduar pse jo mos më nda këto me tjerët. Edhe pse e vën re që janë të nevojshme. Edhe ajo çfarë kam vënë gjithashtu është se ka si në Kosovë, si në Shqipëri, midis të rinjve tan kryesisht nevojë për udhëheqësi. Pra ata pyesin, thonë nga është ky libër, nga është ky pasazh, shumë faleminderit thot dikush sepse kjo më ka ndihmuar në një moment kritik për jetën time. Edhe ti thu, po pse mos më ndihmu këta njerëzit? E natyrisht më ndihmu falas krejt, sepse nëse dikush pretendon se e ka Chelsea-n më ndihmu të tjerët, por thot këtë Chelsea po ta shes, aty ka një problem. Më kupton edhe çka të frymëzon ty Blendi? Hajde ti po i frymëzosh ato të tjerët. Ty kush të frymëzon dhe si frymëzosh ti? Apo sa e ke vështirë dhe apo të le të frymëzosh? Shiko, unë edhe nga natyra jam njëri i cili është shumë i dhënë pas punës. Unë jam dem edhe i dadës... Unë jam dash, na jemi kokë fort me Vrina. Jam i dadës 1 maj edhe karakteristika e demit është në qëse e fjallën e mban absolutisht. Jemi besnik. Shumë besnik. Jemi besnik. Po, edhe ajo qëfar më ka frymëzua mu kanë qenë njerës. Kryesisht mësuesit e mi kanë vdekur, në kuptimin se janë njerëz të cilët kanë jetuar shumë vite, ndoshta shekuj më parë. Domethënë, sot e kuptoj sikur njerëzit kërkojnë zgjidhje për problemet dhe i kërkojnë gjithë zgjidhjet mes gjallëve. Këtyre mësuesve që janë gjallë tani, fjala vjen Tony Robbins, ky ai tjetri. Po ka pas shumë mësues të tjerë, fjala vjen Platoni, Aristoteli, Sokrati, Seneca, Marc Aureli, etj. Më vonë që nuk janë më, por ato çfarë ata kanë shkruajt janë aty, edhe mos me i shfrytzu, mos me i lexu, është një humbje shumë e madhe. Tani unë e di që të rinjt kohë s'kan, edhe nuk dua që ti rëndoj, sepse e kuptoj që ka shumë të rrej që vëmendje, nuk është kollaj me u përqëndru, unë mundoj me ju asil me i form, që është ati ku ata janë, tek rrjetet sociale. Cila tema shumë ti të ka dhejzë në teme, ka qenë më e sukses? Ka shmja në Instagram. Shiko, për shembull, edhe tema që kanë të bëjnë me dashurinë. Dashurinë. Kam mërë që janë... Cila ishte më e shpërndara, më e klikuara, cilat ka sjellë më shumë në pyetje pastaj? Po, kam përshtypjen, kam qenë duke lexu një pasazh. E ky pasazh ka qenë nga Esther Perel, që është një grua belge, jeton në Amerikë, ajo është një njerëz që ndihmon çiftet me gjetë
harmonin mes tyre, me ka përcy problemet, shumë e mirë, fantastike, moderne. Edhe unë kam përcy këtë pasajin e saj, e kam ledzu në radio, me I far Tony, e atë klip pastaj e kanë shpërnda spaku 2 milion herë. 2 milion herë, wow. Edhe si janë faqet e mija, se e kanë rimarë, e kanë ripostu. Okay. Po po ti mbledhesh mund bëhen edhe më shumë se aq. Edhe është diçka që njerëzit mund fletë. Okay, super. Atëherë që kusëm s'po e pys, a ma shumë I pëlqen televizioni apo radio, sepse është e dukshme për diri so ka emision të përditshëm në mëngjes në Radio Top Albania, dihet që radioja për ty është shpirti, magjia, jeta, uji, ushqimi, dashnia, që ati themi. Është shumë çka, po. Me thënë drejten, unë që I vogël kam qenë dëgjus I radios, më ka përqyrë shumë. Dhe radio ka një veçanti nga mediat e tjera, se është, nuk është narciste. Dhe televizori e ka, dhe duhet me ullë me pa televizorin. Am falë, për indërhysh, së me një presje. Dako. Tash që pia për rollën se të bënë mirë, të preskon. Më falë. Po, mos ti kishtë ti ato kamera, së tash ti edhe ki kamera. Tash nuk jetash bash në atë radio në klasike pa kamera, jo. Bu një farë hiti, një farë stili podcast. Pa tjetër, po. Ato, ato kamera të kanë zënë fond, jo, je bëj dukshëm, sepse me zëri nuk do të njëshë në rrugë. Qiga, ba. Me të pëta digjore në market, e, më falë, e kanë digjuar kur blej kosin. Falenderoj kamerat në radio që jam kutë. Qiga, ndo zhjë unë I them, më jep një kost, lutëm, edhe thënë, oh, kjo është ai zëri, po. Tani, Por, është e vërtet, qiga, Top Channel, ku më punoj është platforma më e madhe mediatike në Shqipëri. Që që është një privilegj me qenë atje çdo mëngjes, qoftë për radion, qoftë për televizionin, se është edhe radio më e madhe dhe televizioni më I madh. Edhe televizioni është patjetër një mjet shumë I fuqishëm, por radio ka një intimitet pak më romantik. Se ka mo, që ka po, se I ke kamerat, pra. Si, pra. I ka kamerat, bre. Po kur ti e duke ngarë atë makinën tënde, a kerrin tënd, mes natës, edhe je duke shku për në Prishtinë nga Tirana, e je vetëm aty, e vjen ai zëri nga studio që po të shoqëron me një poezi, ai këngë që ti të pëlqen. E ti do të shohësh rrugën atë se televizioni nuk e shet dot. Ja, yes, ç'është. Po un jam tut më shoqëria. E vërtet, shoqër që ekzistoni. E pa shikues në intro që në moshën 17 vjeçare do të merrte rrugën drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Interesant, shkove në Itali, po shkove në Amerikë? Në Amerikë, po. Nëndë vite punoj për shtëpin, prej shtëpive më të mëdha mediatike, pra dhe New York Times. Eksperienca I jote në 50 sekonda. Ka qenë një shkollë e jashtë zakonshme, me thënë drejten, aty ti nuk e kupton, sepse gjërat ndryshojnë edhe ti ndryshon bashkë me gjërat dal nga dal, por njeriu që unë kam qenë kur kam shkuar edhe njeriu që kam qenë kur jam këthyër, kam ndryshu shumë, kam pësu jashtë zakonisht. Amerika, si shkove? Shkova si u ktheve, hajde, tash ndryshime. Shkova si një fëmijë pothuajse. 12 vite janë shumë. Po, 12 vjet I shpenzova atij, 17 vjet. Pastaj 29 kur jam kthy sërish në atë dhe më ka trajtuar mirë, është atë im tjetër, e du fort Amerikën, se jam rrit atje, shumë gjëra më kanë ndodhur atje për herë të parë. Po e kam. Bravo. Për diri sa je kthy. Edhe si e kthy prapë në Amerikë, ke I bjetë që si ke rapi shmanë që e kthy në Shqipëri. Fare, jo, fare. As pak. Unë jam këtu në 2008-ën, atëherë ka pas një optimizëm pak më të lartë se është tani, ose edhe tem shumë më lartë. Edhe fuqia mediatike ka qenë më ndryshe kur je këtu tani 2024-ën. Absolutisht. Tash pak rrjetet sociale, video që po bën, shumë ka ndryshuar. E kanë mbyt pak, se thot dikush, okay, mos më pranun televizion, punë e madhe, hapi kanalin tim YouTube, kam TikTok-un, kam Instagramin, shkoj unë I grohi vet. Po. Çiko, Ana, unë kur kam marrë në fillim nuk kam pas dëshirë me hynë media, por nuk kam pas asnjë lloj kontakti që të ndihmonte. Dhe dy vitet e para unë kam shërbyer si pedagog në universitet, kam dhënë lëndën e komunikimit dhe medias, sepse kjo është çfarë unë kam studiu. Dhe pastaj më është dhënë një mundësi me punu për qejf, pa lek, me një emision. Edhe unë mund ta bëja këtë duke qenë pedagog, e kisha si një hobi. Okay. Atje më kanë ngjuh ose më kanë ngu, si thoni, edhe kanë thënë ky vlen. Edhe dikush pasaj nga radio private, ka qenë Club FM, më kanë kontaktu edhe mas si kemi bën një emision me shok për rreth 8 muaj, pa para, pa pagesë, kur farë pagese, jam shpërbly me një vend shumë të mirë pune, me një pozicion kryesor. Ke punu kryesor. Bajagi gjatë aty? Bajagi, po, sepse e bëja për qef. Edhe, në përqen klabe, edhe atë klabe FM kanë muzikë përshien time, se përta është klabe FM është lidhë dhe me Kosovën, kemi punëtora andeje. Exact. Në përqen klabe FM. Edicioni 3 nga Big Brother VIP Albania përfundoj,
ata që po na ndjekin këto momente nuk e din, por unë kam kuptu si informacje një prej autorëve të këti formati, je ai që mirësh me ato lojrat jo të lehta, por bajagi edhe psikologjike, ja, që e pra është blendi ai, ato loja që ishin, është ky ai me ato idet e veta. Sa është të vështirë duke e ditë që është edicion i përvjetshëm dhe du të mendosh për lojra që mos të ngjasojnë me edicionit kaluar? Është shumë e vështirë, sepse është kollaj me lujt një lojë, por është shumë vështirë me kriju një lojë. Po ta shikosh për shembull cilat janë lojrat në gjithë botën, ti ke shahun, tavlën, letrat, domethënë janë 6-7-8 lojra tavoline që janë kryesoret. Dhe ato kanë mbjetur në shekuj, kështu që me kriju të reja nuk është aq paqe kollajt. Plus që pasaj duhet me gjetë edhe moodin e tyre, edhe lojrat duhet me qenë, por jo me tepri, sepse në Big Brother edhe mërzia prodhon content. Sot me arko mendimi, krimi, apo inspirosh duke e po, dhe tak në vjen... Do të kërkosh, është, nuk është letë. Ke vjetë prej... Kam vjetë si artist. Ke vjetë si, aha, si artist, ok, po më pëlqen përgjigja, ke vjetë si artist. Ne kanë ardhë pyetje nga publiku. Atëra, pyetjet i kam shek këtu, është rubrika publiku pyet, fotografin, si që kemi tradit shikus, i kemi nëzirë një jetë social, që ka të ta pyetë një Blendi Salaj. Dhe pyetja e parë është, a bëhesh pak edhe psikolog përveç gazetarit? Po, kam përshypin nga pak të gjithë. Në gjithë jemi nga pak, kështu mendoj. Unë psikologji nuk kam studiu, këshilla psikologjie unë nuk japë, duke mos qenë adapt për ta dhënë atë, por këshilla njerëzore që mund të lidhen me psikologjinë e njerëzit, unë i jap. Fjala vjen, ti mundesh ta bësh vetë realitetin tënd. Kjo është diçka stoike. Ose do përqendrohesh, shkon në zyrë në mëngjes, Ana. Edhe ose do përqendrohesh te gjërat që ti irritojnë, edhe gjithë dita jote do të shkojë për lesh, siç themi ne, keq. Ose do thosh, unë dua të fokusohem te gjërat te njerëzit që më bëjnë mua me undim mirë. Se dita në fund fare është e jotja. Mund të ta prishë dikush ditën mëngjes me një fjalë të keqe. Po je ti që e lejon me ta prish krejt ditën në vend se të prishi vetë 5 minuta. Kështu që mendoj që ku fokusohemi, kemi realitetin tonë. E vërtet. Blendi, kur do ta hapësh podcastin që na ke thënë? Podcasti është duke ardhur, jemi duke punuar për nga te. Nga po vjen? Nga shpirti do të. Nga shpirti, okay. Po ajo, siç po thosh edhe më herët, duhet të jetë diçka origjinale, siç programimi është origjinal. Faleminderit. Duhet me vjet si artista, pas me bë minimumin e mundshëm, thjesht me ul, me intervistu dikë që e njeh, me bë qoka njëri tjetrit, duhet më qenë më shumë se aq. Çfarë? Më fal, kur është ajo edhe pak? Cila? Kur është ajo edhe pak podcast edhe sa, edhe sa? Këtë vit. Këtë vit, hajde për haj. Në çfarë ore? Këtë pyetje disha me ta bëu edhe unë, po e disha që ka shkruar dikush se s'ja mora hakun. Në çfarë ore zgjohet në mëngjes dhe çfarë ushqimi konsumon? Unë zgjohem në orën 5:30 minuta. E tash ushqimin që unë urrej e pashë po pikë cigare, katastrofe, urrej cigare. Jo, nuk jo para orës. Inshallah se nis ditën me cigare. Jo, absolutisht. Hajde për hajde. Okej. Por me i gotuj edhe mëngjes zakonisht nuk ha. Nuk ha, si unë çinke. Okej. Unë e adhuroj për natyrshmërinë si person, duke që është person me vlera. Shumë faleminderit. Çfarë këshilla do i jepte Blendi, një 25 vjeçari që sapo ka emigruar në Amerikë në Klapa, Kanada? Shiko, ai pak më i madh se ti. Po, se qisha unë. Po. Ai duhet të punoj, po duhet edhe të gjej mënyrën, nëse nuk ka studiu, duhet të studioj. Ato janë vende të cilat të ofrojnë një potencial të jashtëzakonshëm studimi, përveç se pune, që ne na mungon, jo se s'kemi pedagog të mirë, po ata kanë histori shumë, kanë institucione 300-400 vjeçare të edhe duhet mi shfrytzu. Domethënë Amerika ka aq shumë mundësi sa emigranti mund ta bëj jetën ose punë, shtëpi, edhe është njësoj si me qenë në Tiranë, Shkodër apo në Prishtinë, ose do ta lej veten të hapet, ai është djalë i ri ndaj një bote tjetër. Blendi më i mirë. Faleminderit, Rofsh. Faleminderit, me intonacion. Kur do kemi podcast nga Blendi? Këtë vit pra. Po e përsërisim? Okej, po e përsërisim, o mendova që të bësh një podcast para se të vi podcasti kështu. Fillosh. A një podcast? Po, natyral, je në plazh. Po, më ja, ashtu po. Dhe bën një podcast. Unë podcastin e parë e kam bërë në vitin 2006, i bjen 18 vjet më parë. Që se podcastet janë të vjetra, njerëzit mendojnë se janë të reja. Po, çfarë? Por kjo më ka step pak se dëgjoj ca podcasta ana që janë
aq mirë të bërë, të huaja. Sa që them, unë oj bëj kështu, oj se bëj hiç. Bravo, po më pëlqen. Sa libra ka lexuar deri sot? Shumë. Shumë, a? Sa në ditë? Unë mundohem, të, nuk kam aq kohë sa më përpara, po mundohem të paktën 2 apo 3 në muaj. Bravo, wow. Të lumt. Është, shiko. Sa libra në vit blen më fal? Po, këto sa u blej më shumë se ç'i lexoj. Kam një zakon të keq që blej dhe librat që, domethënë un kam mbi 300-400 libra që si kam lexu, edhe vazhdoj të blej të tjerë sepse është zakoni i blemit të librit, të gjeni një libër të mirë. Bravo. Ti e sjell shtëpi, ai ka nevojë për një shtëpi. Cilat libra të inspirojnë më shumë? Klasikët. Klasikët. Klasikët, edhe pse. I preferuari? Kam shumë Dostojevskin mund ta përmendja, okay. Kundera më pëlqen, Kadareja më pëlqen. Cila thënie Dostojevskit ka pëlqyer më shumë dhe cila e Kadares? Shiko, një e Kadaresi më kujtohet tani, është që sillu mirë me ata që sillen keq me ty derisa të vit turp nga vetja. Kjo më pëlqen, e shoh, tani inspirove shumë shikues. Diaspore ka po çfarë shoh. Është Kadares. Hajde gëzuar për të madhin zotri Kadarin, respekt. Po nga Dostojevski? Nga Dostojevski më kujtohet një shpreje. Heki syza tash. Nga Dostojevski. Dhe përmes asaj kamere ke kejt ofër atë ati. Hajde, po, hajde. Atë nga Dostojevski më kujtohet një shpreje ku ai ankohej se si njerëzit ankoheshin që në kohën e tij njerëzit nuk lexonin. Dhe 200 vjet më vonë ne ankohemi për të njëjtat gjëra. Do thotë që ka qenë gjithmonë njësoj. Edhe kohën e Dostojevskit thoshin rinia nuk lexon, kështu që sa gjëra nuk ndryshojnë. E vërtet. Okej. Okay. Në qoftë se ka lexuar librin American Dirt. Jo, fatkesisht nuk e kam lexuar. Jo, fatkesisht do ta lexoj. Çete stoicizmi son, mirë të një publiko. Tani sille, po. Okej. Okay. Si përfaqësues i stoicizmit, çfarë mendimi ke për cinizmin? Cinizmi dhe stoicizmi janë të lidhura bashkë. Mm-hmm. Se cinizmi vjen pak para stoicizmit dhe kanë edhe gjëra që i kanë të përbashkëta të dyja. Mm-hmm. Po unë nuk jam një cinik, mendoj që ka cinizmi, ka vlerat e veta, me thënë drejtën, por unë e shoh vetëm më shumë tek stoicizmi, duke i kuptuar shumë mirë edhe cinikët. Sidomos në këtë kohë, në këtë vend, është vështirë mos jesh cinik. Okej. Okay. Ndërkohë, duke folë ti, me publikon përfundua. Mu kujtua pyetje që kisha haru më herën. Okej, okay, dhe më erdi tani. Puna e parë që ke bon Amerikë. Ke qenë 17 vjeç, po na intereson, po më intereson më të paktën, pas edhe shikuesve, ku jetove, kishe dikë familjarë atje, si u gjinde, si i pagove studimet, se të ishe femër, ishe para gjyku keq, po t'ka dhe. E kuptoja, po falja, po qarë. Se ne që punojmë shumë, përsëri gjykohemi. E marrë mund të paktën unë marrë komente, e sana, e dhe kumëton. E di, dhe ka marrë me punë këtu, dhe është një gabim shumë i madhë. Ka nërë mesajë like, ti si e vetë me këje atje, kus po të mbanë ty, a kumëton? është vetë, ajo për mbanë atë. Jo, se për duhet me thëmë diqëra këtu, se ne kemi bolë femrat forta, e të bukra, e të afta, që mund të punojnë edhe të mbajnë, jo vetëm, të mbajnë dhe burrin me para, edhe kjo koncepti që një grua pa tjetër duhet këtë një sponsor nga mbra, pa, është shumë i vjetër edhe kreti ga buar. Kështu që thënë kjo, po e heqim një anë. Mm-hmm. Puna ime parë ka qenë në një restorant okay. Shqiptar, fillimisht, ku unë ngrija tavolinat. Ne i themi okay. Me ngri tavolinën ku kanë bet ato po, gota të pjatë. Po me pastru, pastru tavolinë, edhe se me ngri tavolinën, a thena me maj tavolinën. Ku e gëtë thashtë sa i portë? Me pastru tavolinën, okay. Pra hiqa gjitha ato të vjetrat edhe e shtroja prap të re. Kjo që e të basboj. Cili restoran ishte kjo, vazhdo, punon e ndë? Christos, në Worcester Mass. I ke vizitu më? Shumë vite për para, po. Okay. Dhe më vonë pas e kam punu edhe për 3 vjetë tjera me i restorant italian. Okay. Sepse s'kisha dhe dokumentat fillimisht, se ku kam shku si student. Qashtu. E nuk lejohej me punu, por punoshim... Qashtu, në dzezën. Në dzezë, ashtu, në restorantet. Sa pagu e ora, në atë ko? Pagu e, në atë ko, jam pagu 8 ora, 8 dolar ora, po. Okay. Po për ty ishte mirë, okay. Në 97-ën ishte tjetër gjë. Qashtu, vlera ka qenë ndryshe etj. Kështu që punoja, gjithkohon s'kam punu, edhe kam fitu atje, kam pasë sa miq amerikan edhe italian, cilët ma shtin zemër, se jemi në emision gatim. Po, dikush quaj Mark, atë e kam pasë si vla, a e pat mbaru shkollën e kulinaris, edhe nga që ishte edhe cool, shu si tip,
ma shtiun zemrat e me miksu ato shijet, mm-hmm. se si shkon hudra me këte, si kjo me këte, kjo me atë tjetrën, ka shkripe, ka qështu, edhe ngjyra që ka rëndësie gjithçka, mm-hmm. e pasion edhe tekstura e ushqimit, mm-hmm. qa është e butë, qa është kërce, o, edhe jam dashuru me gatimin atje shumë. Gatuan ti? Shumë. Unë gatuaj, po. Gatuaj? Po, e gatuaj. Që më smiri e bën? Po gjithçka mund të më i bë, edhe mishin e gatuj, edhe peshkun e gatuj, edhe këto gjellrat, pastaj më pëlqen edhe gjellrat tona. Me lugë, to me lugë, me njoftë. Ne epidam kum hunger supa. Do tash di çfarë do hash sot, se më ke thënë që të pëlqen ushqimi i detit edhe kemi shef Artin që ka përgatitur diçka. Po kam hunger super me tartuf kremoze këtu, me tartuf të freskët, a jo pluhur. Unë nuk hata. Ja, kalova atje çfarë? Ha. Edhe po hanin disa edhe mund ta nuhasë tartufin. Ha. Edhe se i kam thonë shikus më ardhi urritur, a ke ardhi urritur? Kam ardhi urritur. Ka ardhi urritur se kam e mbush barkun, kam e ungop mirë. Po po më intereson, a kishet njofshëm që u futet edhe New York Times, kush të futin punë atje? Jo, kam hyrë. Po isha kase, e di. Madje kam hyrë. Ato e kam pas këto që quen placement agencies, mm-hmm. ku ty të vejnë për një periud shkurtër kohore, mm-hmm. do më dhënë temporary worker, mm-hmm. dhe kompania pasaj, basi njihet me ty, me ndonë, okej, për e mbajnë. Në rrasë se nuk u pëlqen, ata thjesht mm-hmm. baron kontrata dhe ikën, mm-hmm. ata mdeshen, edhe nejta atje 9 vjetë, një shkollë ka qenë, mm-hmm. sepse Boston Globe, që është pjesë e New York Timesit, gazet shumë prestigjioze. Mm. E çdo mëngjes ne kishim 3 gazeta të grupit atje. Mm. Telegram Gazette, New York Times, Boston Globe, edhe mund të merresh sigurisht se ato ishin falas për ne. Mm. Edhe unë e lexoja gazetën, mm. edhe gazetaria që prodhoi aty ishte aq mirë e bër, saqë edhe drut ishte diçka do ta mësoshe. Ma sa e bukur kjo pritje. Tani është momenti i marketingut. Hajde gëzuar okay. me Aperol Spritz, gëzuar. Edhe një herë faleminderit që je këtu. Se me të vërtetë shumë i zonë shikus. Faleminderit për ftesën. Nuk më dëshmoj atë tjetër. Faleminderit shumë, vërtet. Është një mundësi për të komunikuar me mm-hmm, publikun mm-hmm. Kosovë, çka e vlerësoj shumë. Ja, atëherë. Ti je uritur, unë jam e uritur, ai janë të uritur, shikuesi, ndoshta janë të uritur, edhe do ta mësojnë të receta, sepse Ardite ka gatuar për ata fillimisht recetën, pastaj për ne që ta hanë të ngrohtë. Në këto momente kemi me Ronin Cakin, është momenti i blogut marketingu, do t'i heqësh syzet, kinë se jenë emisionin tënd me stilin tënd, do të kërkosh blogun e marketingut me stilin e blendit në emisionin tënd, dhe në fund t'u thua shikuze, mos androjnë kanalin, sepse do t'kthejemi shumë shpejt, sepse ata do t'a mësojnë të recetë, edhe është një ide për ta në Prishtinë, në Kosovë, në diaspor kate që janë, ta mësojnë një super recetë, po e quaj të detë, po e quaj tropikale, tropikale edhe shumë të lehtë. E gati. A unë jam gati. Okay, publik i dashur, jeni duke ndjekur shijen e Anës, ne do të rikthehemi shumë shpejt pas marketingut, na ndiqni se do gatuojmë, do ham. Do të të bëj shumë mirë. Do të më bëj dhe mua shumë mirë, se nuk e ke idenë që është gatuar Ardite. Me ziko presë. Është koha për drekë. Kjo nuk do të thotë që kjo është intervista ime e fundit që unë do të intervistoj ty, sepse pas XXX javë, kujt i vjen dita, do të jesh i ftuar edhe në Prishtinë. A vërtet? Ço do të paqetë? Shumë mirë, shumë mirë. Ço do të provosh ushqimin gatuar te Ana se një, ka njerëz që shkruaj e aprimet ti gatuna, unë kam menuar që bën dikush tjetër e ti, po tashtë se ke përcjellë emisionin që unë prej, përgoj, e bëj, e realizoj. Por është edhe ajo kënaqësia tjetër kur dikush tjetër gatun për ty. Për shembull, mund kishte marr malli që mos gatua edhe të gatuan të dikush për mu, e këto javë në Epidam për mu kanë qenë një qëtësi psiqike dhe shpirtërore, e diçka do të thotë të zbresësh nga dhoma ose të vish nga plazhi. Hajt se ta shpeha drekën një, dorkën një, kështu se vetëm e qëtë gishtin edhe ka kush gatun dikush për ty edhe. Kështu që... Shihon edhe më mirë kur ka gatuar dikush tjetër. Pa tjetër! A pi hek syza të po e shoh Arditin të atë njerë. Përshëndetje! Përshëndetje! Mirë se erdhët! Kësire vre qëfar pjate bukuroshe, po qesh kjo pjate? Po qesh? Si kuroshe? Edhe të fletë, fix! Si kuroshe nga, uaaa!
Pra, kemi tartarën e kakalecit. Aha. Kemi vez peshku, krem mandarin kineze, ma janë mandarin dhe voglan që se i keni parasysh. Wow. Këtu kemi rep, okay. Edhe kemi dhe salsën nga kokat e kakalecit. Salsa nga kukat e karkaretit. Po, po. Po thot dikur nga shikus që pas ka gatu kjo. Që është kjo këtu? Po, po. Është ajo në mes. Po, ke mbaruar për piktur? Për amë? Ushqimi njerë. Piktur. Ushqimi njerë. Shijohet me sy, pasaj me gojë. Ja, pra, normalizë të aprovoj njerë. E kemi caki këtu. Hajde caki me pishinën bashkë. Ja, këtë. Wow. Fletë shumë kjo pjatë ardhit. Është diçka e freskët, diçka për ditët që po na vjen beari tani, kështu që po na vjen vera. Vera syzat. Hajde të vendojmë syzat. Është mrekullueshme. Okej. Okay. Atë shijojeni. Po pres reagimet pra. Nuk i kem pa parë. Ne na sugjeron ta fillojmë. Atëherë do merrni pak nga karkaleci dhe nga salca. Okej. Okay. Wow. Portokalla si, limon. Është mandarina, është mandarina kineze. Mandarina aziatike, po. Aziatike. Wow. Është mandarina aziatike, ka edhe lime brenda. Ka edhe lëku lime edhe lëng lime. Tani unë gjithmonë edhe për ushqimet e mia bëj wow, mandi ta falni shikuesve musafirëve me bëu wow. Atëherë. Se po do më hapa mirë fytyrën po e laroj këtë. Jo pse jemi në Epidan. Kjo sugjeroj, haki syzat. Se do të shohin shikuesit sy. Jo pse jemi në Epidam, jo pse jete shianës, jo pse është atë ditë këtu. Nëse nuk t'ka pëlqy, veç thuja atë wow e bona për emision, ja, se unë nuk i du këto, kështu që... Jo pra, duam sinceritetin. Kjo është një gjë që... Qiko, këtu ka një mix shiesh. Ashtu. Është edhe dedin, është edhe mali, është edhe portokalli, është edhe... Fix. Karkalecet e brëndëm. Është shumë e mirë. Wow. Se, jetë të fiksë. Vinë nga aromat e toka. Ka gjetët është edhe repi. Po pra, se i ndjeje ato është. Është edhe repi në mes. Para me ndoj pa shtip e hon këtë pjatë dhe kemë unis Tiranë. Unë e ka jofë që këmë hon nërga të trijere në dete. E dua këtë, e dua këtë. Ama rizotën e këmë hon nërgë shikus milanezën ja 3-4 erë. Dhe ku shkuar për musafirve hajene. Dhe mre këmë ushme. Ardit je i madhë. Jemi gandhi, të vazhdojmë. Unë të mbarë, që jemi pas më vonarë. Pa tjetër. Mërtet shumë e mirë. Ha? Pëlqeu, ha? Fantastike. O, zotë sa e mirë. Qa mund më si pëlqesh të e? E tash. Në studion në Prishtinë, po tash edhe këtu, unë gjatë ushqimit që ha, ju japë të ftuarve, qoftë me kanace, qoftë me shishe, është uji alkaline me pH-n më të lartë prej 9, e kemi vendor. Tashmë, edhe në Shqipëri ka fillu me ushit. Ta t'gjosh kur do t'a hap? Hajde. Ama nuk stërpik. Jo, pare. Zëmë të shumë i nabyrën. Gëzuar me uji, edhe cëtën që zbën me uji, po. Gëzuar me alkaline. Ska uji më të letë, nuk po t'a them se kam bashkëpunëtor. Unë kam pak bashkëpunëtor, po i kam të më dhej. Shumë e mirë. Ka me ujin, a? Me ujin të ujin. E ka pH-in 9 plus, e ka, e ka. Nuk e ka vetëm të shtypër. Është me të vërtet, shqitet edhe jashtë. Dhe kjo ideja e kanaqës më ka pëlqyr shumë. Më shumë e kam bë për jetën e natës, në klube, a kuptan. Po, e di. Është shumë e bukur, e. I kam parë këto sepse... Ishte një gjë që kishim gjetur me studimet psikologjike që meshkujve nuk u pëlqente pinin ujë, edhe pse u duhet që të pinin ujë, sidomos kur dalin për të pirë. Edhe e neglizhonin duke qenë maço pak shumë. A, po. Edhe kur ja çon ujin në një kanaçe, u duket sikur po hapin ai birrë, edhe janë më të prirur për ta pirë pse uji është shumë i rëndësishëm. Çashtë është shumë i rëndësishëm. Tim ke thënë që vdes pas ushqimit të vdetit. Po, më pëlqen shumë. Edhe unë i tregova arditit dhe a i ka ardhë me këtë pjatë, më pëlqeju shumë ideja, ishte shumë e bukur edhe në prezentim edhe në shie. Kjo ka një gjë aty që unë nuk e gjej do se qarë është. Ka diçka, unë më pëlqeju. I love it, më pëlqen shumë, shumë e mirë.
të bëftë të mire, cila është ta bën edhe ma erët pytin, po mduke që s'mora përgjigje. Cila ishte pjata që ti gatuan më s'mire? Dhe ushqimi preferuar e Blenit. Shiko, unë mua përqenë gjithë ushqimet, është... Sigur ta kufizohet vetëm një ushqim, do ishte vuaj dje, po... Ushqimet e detit unë i du shumë. Okay. Edhe deti ka larmi edhe në shije, se shkon nga peshku, të kakalecit, të kapurët, të këto gjërat. Toka po ashtu, mundohem sa më shumë me përfshi perimet në dietë, shumë nevojshme, edhe për mikrobiomën e gjitha këto gjërat e tjera, do me bajodoma që i thonë, por është larmia, në gjitha larmia. Neve këtu në Shqipëri, edhe në Kosovë, dhe kemi mundësin me ngrënë mirë. Qashto. Nëse të duham. Plusot po hajmë krudo, që krudoja ka filozofi, që si përdoj, nëse nuk e bën mirë krudon edhe të vjen për të vjel pastaj. Po hajmë një krudo shumë të letë, shumë mirë të miksuar me erza dhe me gjana që i ka përzi arditi, kjo është fantastike. Ta shumë zete e ti. Po mungon edhe buka ardit me ngjy këtu këtë sajtën. A herë, që e jem, edhe i djathi. Top. Unë do të lë në qëtësi të ahash edhe pse na e hangrëm shikus, po është momenti që shikuesit ta mësojnë të recetë, sepse ardite ka gatua që më herët ka dalë buzë ditit atje bashkë me Cakin edhe Nitin, kam filmua recetën që edhe ne, ka do që jemi, diaspora që përna ndjekë që e përshëndesim diasporën shumë, ata kanë mundësin bashkë me shikuesit tanë që ta mësojnë të recetë. Mi e fjallë të tuja për mes nësoj kamera atje, ta një momenti ata ta mësojnë recetën, pasaj të të këthejmi, sepse të ta mbyllim që të misionin bashkë për ndryshë. Nuk do i kështë tiran ka të shpejt. Jo, nuk shkoj. Okej. Me fjallit e tua, ta gatuajnë, ta mësojnë, javlenë, si javlenë, për mes të kamere. Unë e mora vërë që a ishte një gjë që... Hajta kisë juzat. Qiko, diçka që e vura reativ, ne në Amerikë thoshim chimes këtyre, janë si qep njoma, hola, pa jo jep një, nuk e ti, një aromë tja është zakonçme. Ja pra meraklia ushqimit, a, bravo. Dish një recetën, po arritët atë bëni këtë në shpinë tuaj, keni për të bërë diçka të madhe. Kjo nuk është një vepër, është një krye vepër. Ne këthejemi në basë pak. Pra kemi karkalecin e tokës, sa po kapur, është shumë i freskët, do të marinojmë shumë thjesht, me vaj ulliri. Pak erba, qëfëse s'keni erba, kemi thënë dhe të recetat e tjera mund të përdorim qep të njom. Pra, kemi finok, finok të egrë, kemi kripe dhe piper. Edhe pak lëng limoni. Pra është një recetë shumë e thjeshtë, por shumë e shishme. Vazhdojmë me vendosjen e karkalecit. Ne do ta prezantojmë nëpërmjet dy rrethëve, do bëjmë një unaz me karkalecin e detit. Do të prezentojmë në këtë mënyrë. Pra do të përdorim kremin e mandarinës. Do të vendosim finok të marinuar, të prerimët, ose julien, si i themi në kuzhinë. Pra finokën e kemi marinuar vetëm me vaj ulliri, lëngun e limonit, lëkur lajm edhe erba, kjerësa për t'i dhënë freskin. Përse këtu kemi repa, pra repa do t'i gjejmë, është një rrenjë, që është pak pikante, pra do t'a presim në mënyrë të tillë, të himët shumë, dhe do t'a vendosim në qendër.
Tu kemi përgatitur një salc nga kokat e karkalecit. Pra kemi marrë langun, e kemi zbritur shumë dhe kemi dhënë shije më tepër me gjalpin e karkalecit. Dhe në fund vaj ulliri. Vez peshku për t'i dhënë më shumë gjyrë. Dhe do të vazhdojmë me lulet. Pra, pjata jonë është gati, mund të shijoni. Shikues, u rikthyem prej blogut marketingut, po kur po e shoh detin, edhe këtë vend, edhe kur po e mendoj që ndona me orë Prishtinë. A po e mbyll emisionin? Jo, po e mbyll emisionin se nejse fillova me ankesa, po. Më fal se gjela pa ja bëu pyetje, kur nisi me pushimet verore? Unë nis pushimet verore në fund korrikut, javën e fundit. Fund korrikut. A e din ti që unë 3 muaj e gjysmë tash kam pushime? Edhe unë ta thashit kam shumë zili për këtë. A më ke zili? Ku kënaqesh në Shqipëri këto? Ku po shkoni pra? Tjetër. Ku po shkoni? Unë s'po shkoj, unë po rri. 3 muaj e gjysmë apo thash 3 muaj e gjysmë kam pushime? Kam 3 muaj e gjysmë. A të vi asistente aty në kuzhinë? Apo? Po, patjetër. Ama do të paguani shumë se jam shumë e shtrenjtë. S'ka problem, vetëm hajde ti e gjejmë gjithë atyrat. Okej, tu kemi një kuror tjetër tash. Okej. Kurora e ëmbël. Wow. Hajde kamera të lutem. Tani kemi edhe të ëmbël. Shpjegoja. Tani kemi çokoladën e bardhë. Drejtë, e, opa. S'ka problem. Hajde. Kemë ulështrydhe të egër që është destinës tani. Ulështrydhe e egër. Po po. Prandaj është vogël, këto drezza siç i thonë. Drezza. Drezza. Po janë të vogla se janë të egra dhe janë më të mira. Janë më të shishme, kanë më shumë aromë, më shumë shije. Keni edhe lime. Keni dhe mente, çokoladë bardhë. Allah, më pëdesh shumë. Keni lajmi për ta bërë edhe të aftët, edhe ta mbënë njëkohësisht. Po, pikërisht. Paska se kemi edhe paska se kemi edhe aftësinë e drezës, ë? Po. Na problem. Unë kam hanë nga disa herë, sa kilogram i kam ftuar, po dua s'po mat ardhet. Do të kallzoj. Çokoladë bardhë. Çfarë emri ka kjo? Tu kemi çokoladë bardhë me kos. Ma fal. Kemi edhe kokër. Nuk është kopër. A është kopër? Jo. Qa është kështë që kopër? Mende, mende. Që që ka prej mende, na. Ashtë mende. A të mashtrusë është arë dhjithë. Dhe i të bëjmë edhe mende për kopër? A je mashtrusë. Ama je shumë talet. Ashtë e prerë himët, shumë himët. A do futësh një sekundë në mes. Pa tjetër. Sepse kam një lajmë. Po. Ti heki syza. Atëherë, publikisht që përnashojnë diaspora, shqiptarët gjithandej, ka do që janë që kanë bërë plane të vinë në Shqipëri si vjetë, zdo mos në Golem, pa tjetër që destinacioni që do të gjithën është epidomi, se kur kanë po pjotët e kanë po... Ty po, po unë publikisht, po i bëj këtes ardhit qatos që në sezonin e rritë të shies, unë do gatuaj për ty. Super. Edhe ata që të kanë takuar nga 2 minuta, 5 minuta, këto 5 jop, do të kenë mundësi për 60 minuta, kuptojnë se kush është Ardit Qato, si e la Greqin dhe patrioti u këtyje në vendlindje bashkë me familjen, do të flasim për studimet të tuja të kulinarist, gatimit që ke përfundu, besoj që s'ka qene letë për ty, e sfidat e jetës që... Pra, nuk ka rrugë që ecën për para dhe të jetë e shtruar me lule. E vërtet. Gjithë mund do kesh pengesa, do kesh sakrifica, do kesh shumë dhimbje gjatë gjithë rrugës, por qëllimi, kur ti i realizon andrat e tua, nga të teja ja vlenë. Edhe unë jam e lumtur, jo unë jam e lumtur që talentin tënd, përvojën tënde kulinarisë e ke sjellë në Shqipëri.
Mos më mundi me fol. Ti jam duke ngrënë. Mos fol se unë kam. Do të thosh që shqiptari. Hajde fol. Vështirësitë kthen në mërsira. Do mbyllim misionin me blender. Por do të fus me puna. Po. At risotën e famshme milaneze? Nga gjysë porcione? Po, direkt. Pa bisht. Mirë bishti, pa bisht. Bishti një. Hajde asparak. Okej. Të lumë shinduar. Edhe verë të sukseshme. Veç ti e ditë sa ki mullot. E ti e ditë shumë. Faleminderit. Faleminderit. Super gjanë. Wow, ma shumë reagime. Super gjanë. Shikues, kungela. Faleminderit që të 5 tëftuarve, të 6 tëftuarve, se në epizodin e pashë kisha dhe Florin. Faleminderit kredve juve që na keni ndjek me shije në anës të ndete, po du me të falenderu publikisht edhe ty Blendi, duke që jeni zën me punën me emisionin që zgjohë shumë herët, na erë dhe sot e bërë off që t'ishe pjesë të shije së anës. Ishte një kënaqësi, ha? Unë jem knaq me ty, publikisht nuk e kom njoft, për e të parë jemi taku sot, jemi njoft virtualisht dhe si kolegë që jemi. Jemi një, knaqësi që ishe këtu edhe njëherë, që në pika të shpurta, na dhe informatën, da e kena ka tri herë, wow. Katër herë, faleminderit që më pare, faleminderit për ftesën. Është një kënaqësi shumë e veçantë dhe unë do të kënaqesh. Unë dëshiroj shumë suksese. Tani mund të ulesh në qetësi, merr edhe ambërsinë time. Faleminderit. Ha, je, shijoje. Nuk do të them jo. A, jo. Do të vi. Stash me hangër ti, më po, hajt, haje. Sikues. Po do më falenderoj nga zemra e Fidan White Sensation që i tha po Ftesësime që të vija vetë këtu bashkë me stafin tim dhe të ftuarit, kërkesës që të realizonim një 5 javësh, 5 receta, 5 të ftuar, 5 rëfime, intervista të ftuarit të jetë pozitiv, sepse e dim tashma që të këshia anës kanë vend vetëm të ftuarit me energji pozitive, ata që inspirojnë, ata që knaqin publikun tonë të gjërë. Faleminderit diasporë që jemi shihen anës, për i vëndoj sytë të nuk po shoh. Eurolab, faleminderit Eurolab që ishim eti bashka me Aperol Spritz pia më e famshme italiane. E kam thënë disa, po e thonë me dhe tash, nga viti 1990, wow, e, dhe kam djetu. Veç nga shqiptat jemi mësu me shku nalt me diska dhe shpejt me ushujtë, dhe me. Për që du të përpuru fortë dhe mos me lomë punën se këna vjen ajo fëtelja e rahat shme hajtë se mirë apo jetë puna mirë, jo jo, veç e shetë që kisha rrugë. Alkaline, uj me i mirë vendorë, me përham prej nën të konsumojnë produkte vendore, që shëkëmë nga sloganin me Alkaline, ka të shkoj, pa të së shkoj. Faleminderit Artemisa, e gjeni super grimerën në Durrës. Kur vini këtu në pushime, dëshirani duke një kështu natural sione, shkoni të Artemisa. Edhe që aty them tjetër, po e mbyllim pra këtë epizod për të rikëthyër anë shtator, anë tëtor, nuk e dija, se njëherë mund presim pushimet verore, gjithë juve ju dëshiroj super pushime verore, verë shumë, dë bukur, dhe shijeme, o në mes shtatorit, o fillim tëtorit, mirë pafshim.